Kjo do të jetë fundjava e tretë që do të mbyllemi në shtëpi për 40 orë. Nga ora 13 të së shtunës dhe i në 5 të mëngjeset të së hënës, do të jetë izolim total. Kryë Ministri Rama ju jo tha shqiptarve se kemi hyrë në zonën më të nëzetë të pandemis, dhe i nuk duhet të ulim vigilencen. Sot kemi 27 pozitiv, kemi hyrë në zonën e zjarit, ku armiku posinon të namar më shumë jetë, pas rezistenca jonë deri tani e kanë dalur të bëjë kërdin duke në shkatruar barikadën bluzave të bardha. Sot ju bëj një thirrje të fortë, të motivojmë të gjithë forcat shpirtërore dhe mendore brenda nesh për të ushqyer rezistencën, duke mos harxuar energji për asgjë tjetër. Të të Kryeministri e shoqëron thirrjen me një video të varreve masive në Iran pas shpërthimit të COVID-19 dhe thotë se e keqja nuk ka kaluar. Ekonomia bie dhe ngrihet prap, të vdekurit nuk ngjallen më. Sot kur shumë prej jush kanë filluar të mendojnë shumë gabimisht se e keqja tani më s'është rreziku i vdekjeve masive, po mbyllja në shtëpi, hallet ekonomike, jam i detyruar t'ju jap këtë video rënqetëse që ta shikoni se si do të kishin përfunduar, po të mos ishin futur më shpejt se të tjerët në mbrojtje. Por edhe se si mos e dhën Zoti, mund të përfundojmë nëse për mustaqet e Çelos hapim më shumë, por pak vrimë në barrikadat tona. Policia dhe ushtria do të jenë në rrugë edhe këtë fundjavë, duke mos lejuar as këmbësorët dhe as makinat e lëvizin të gjitha autorizimet e dhëna dherimet tani janë të pavlefshme përveç atyre që kanë ekipet mjekësore dhe policore.